Përshëndetje, mirë se vini në Living Day. Do të flasim në këtë pjesë të parë të programit për një lajm të cilin e publikoi Ministria e Shëndetësisë, i cili thotë, nga janari vitit 2026, edhe djemt do të vaksinohen për virusin e papilomës, HPV, i cili është shkaktar për kancerin e mitrës tek femrat. Ky lajm ka sjell jo pak debate në diskutimet e para, por edhe refuzime. Për të diskutuar për këtë temë, kam kënaqësinë të ftoj në studio mjeken ginekologe Mimoza Keta. Doktoresh, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët në Living Day. Ju gjeta. Kënaqësi të zhvillojmë këtë bisedë së bashku, po e nis me një herë me dëshirën për ta kuptuar thjesht për të gjithë ata që na shohin çfarë është kjo vaksinë që ka ngjallur kaq shumë debate. Së pari njerë, unë dua të spjegoj diçka në lidhje me virusin që juve përmendët, virusi i papilomës humane, ose HPV virus shkurt. Është një virus i cili transmetohet nëpërmjet raporteve seksuale ose nga kontakti lëkur më lëkur. Normalisht, ky virus ndahet në dy nëngrupe të mëdha. Në grupi parë që janë disa nëntipe me high risk ose me rrezik të lartë për të bërë kancer në qafë mitrës ose kancer të penisit tek djemt. Do ta shpjegoj edhe për meshkujt. Dhe nëntipi dytë është low risk me rrezik më të ulët për të shkaktuar ndryshime të tilla. Sigurisht kjo vaksinë që neve po përmendim sot është një vaksinë e cila imunizon nga 9 nëntipe që janë më agresivet të këtij virusi, siç janë 11, 16, 18 dhe disa nëntipe të tjera, të cilat janë me high risk, me rrezik të lartë. Ky virus merret dhe thash transmetohet nëpërmjet raporteve seksuale. Që do të thotë, një raport seksualisht i pambrojtur. Gruaja ose mashkulli mund të ketë në organizmin e tij këtë virus. Ky virus nga raportet transmetohet nga njëri partner tek tjetri. Tek femrat, rreziku më i lartë i këtij virusi është kanceri në qafën e mitrës. Dhe ka një diagnostikim, një analizë e cila është bërë screening, një analizë që e bëjnë normalisht të gjitha gratë, që quhet pap testi ose testi Papa Nikolaut, që vlerëson ndryshimet. Gjithashtu, për tek meshkujt nuk ka një analizë të tillë screening, por gjithmonë në qoftë se paraqitet klinika e virusit, neve kemi mundësi nëpërmjet gjenetikës, nëpërmjet studimit të ADN-s të këtij virusi, të gjejmë se çfarë nëntipi virusi ekziston. Nëntip me rrezik të lartë high risk apo nëntip me rrezik të ulët low risk. Pikërisht unë kam kënaqësinë që e dëgjova nëpërmjet medias që është bërë kjo vaksinë edhe për meshkujt. Meshkujt mund të thuash të infektohen me këtë virus, duhet të dinë diçka të gjithë ata që na dëgjojnë. Ky virus hyn në organizëm dhe jeton. Jeton dhe me vite të tëra. Por çfarë ndodh? Normalisht nëse një mashkull apo një femër mban imunitet të lartë, mban çdo gjë në rregull, higjienën, pastërtinë dhe domethënë nuk ka partner seksual të tjerë, atëherë ky virus fillon të zhduket gradualisht vetë. Tek meshkujt mund t'japi lythe të vogla, si gjithë pjesa e zonës e kokës së penisit, apo dhe gjithë zona pubike mbushet me lythe të vogla si peshqir, që sa vinë dhe shtohen. E njëjta gjë ndodh edhe tek femrat, gjithë zona pubike mbushet me këto lythe, rrotull anusit, dhe sigurisht vinë duke ushtuar, bëhen si vile rushi. Pikërisht, kjo gjë e shqetëson dhe partnerin dhe partneren.
shpesherë mua më ka rastisur që paraqiten të dy partnerët në klinik për këtë punë. Dhe mua më takon që t'i spjegoj se çfarë është virusi dhe kush janë pasojat që mund t'japi ky virus. Sot keni mundësinë që ta bëni këtë shpjegim përmes një studioje televizive dhe do të jenë të shumtë ata që do ta dëgjojnë. Vetëm sot unë kisha 3 mesazhe në WhatsApp, një nga Belgjika dhe 2 të tjerë një nga Gjermania, që më pyestin për fëmijët e tyre, a duhet ta bëjmë apo jo, se ato shtete kanë të ligjëruar. Pra, çto të thot, pse trëmben njerëzit dhe pyesin, a duhet ta bëjmë apo jo? Ky nuk është virus që i injektohet në organizmin e femrës apo të mashkullit. Janë pjesë të ADN-së virusit, të cilat veprojnë në sistemin imunitar të organizmit, të djalit apo të vajzës, duke krijuar një imunitet. Dhe në këtë rast, ky virus edhe në qoftë se afrohet, organizmi ka një imunitet, ka krijuar antitrupa që mund ta luftojnë. Pra, duhet patjetër, pse jo, ta bëjnë të gjithë ato që kanë mundësi për ta bërë. Disa vite më përpara, shqetësimi doktoresha ishte nëse duhet ta bënin vajzat apo jo. Pikërisht. Dhe sot diskutimi shtrohet përse duhet ta bëjnë djemt këtë vaksinë. Do të them, në qoftë se një djalë, unë e shpjegova pra që kjo vaksinë ka pjesë të ADN-së virusit, nuk futet virusi brenda, t'jenë të sigurt, bile nuk ka asnjë efekt ansor dhe këtë do ta tregoj, por tek meshkujt normalisht ky virus ka efekte ansore, mund të shkaktoj kancer të penisit. Sot është bërë trendi që normalisht lojrat seksuale bëhen nga më të ndryshmet. Mund të shkaktoj kancer orofaringeal, të grykës, të rrënjës së bajameve, mund të shkaktoj kancer të anusit, të zorës së trash, pra të gjitha këto kancere që unë përmenda, kanë një shkaktar në 98% të rasteve, kanë një shkaktar HPV-n human, papiloma virus, virusin e papilomës humane, virusin e papilomës njerëzore. Pra, çfarë themi në këtë rast? Ti mbrojmë fëmijët tanë. Instituti i Shëndetit Publik ka botuar më përpara, dhe ju e duhet ta keni djeni, që raportet seksuale tek vajzat e vogla fillojnë që në moshën 13 vjeçare. Është një gjë që neve na bën të mendojmë, a di një vajzë 13 vjeçare të ruhet së paku nga kjo sëmundje? Nuk flas nga një shtatzani e padëshëruar. Patjetër, dhe ne e kemi ngritur këtë shqetësim edhe temë, e kemi trajtuar vazhdimisht viteve të fundit në media. Ky lloj virusi tek meshkujt pra shkakton kancer të penisit, kancer të orofaringeal të grykës dhe kancer të zorës së trash. Bëj një pyetje, ju bëj të gjithëve atyre që na ndjekin se ju keni shikueshmëri shumë të lartë. A duhet t'i mbrojmë ne fëmijët tanë apo jo? Kjo është pyetje retorike, doktoresha. Unë mendoj që të gjithë ato që na dëgjojnë thonë po, ne duhet t'i mbrojmë fëmijët tanë. Atëherë pse të mos e bëjnë këtë vaksinë? A është testuar kjo vaksinë? Për sa vitesh është testuar kjo vaksinë? Kjo vaksinë është testuar shumë vite më parë dhe aplikohet në mbi 100 vende të botës sot, të cilat e kanë në listën e tyre të vaksinimit. Më kuptoni, ashtu si kundër edhe testi Papa Nikolaut, ke femrat, është një screening që të detyrojnë, në qoftë se ti nuk paraqitesh për të bërë këtë ekzaminim, gjobitesh. Pra, çdo gjë bëhet falas dhe normalisht edhe shpenzimi i kësaj vaksine shkon shumë. Unë them dhe i falenderoj të gjithë edhe zonjën e re, ministrën e re, zonjën e Visala, që mori guximin të ndihmoj edhe meshkujt. Patjetër që edhe meshkujt duhet ta bëjnë këtë vaksinë. A ka një moshë të përshtatshme për ta bërë këtë vaksinë? Po. Duke filluar nga cila moshë dhe deri në çfarë moshe është efikase? Është një pyetje shumë e drejtë që më drejtuat. Zakonisht tek meshkujt fillon në moshën 12 deri 26 vjeçare duhet bërë
kjo vaksin dhe në raste më të rralla mund të bëhet deri në moshën 45 vjeçare tek meshkujt. Pra, 12 deri 26, 12 deri 14 bëhen vetëm 2 doza vaksine. Doza e parë dhe mbas 6 muajsh bëhet doza e dytë. Ndërsa mbas moshës 14 vjeçare tek meshkujt 14 deri 26 vjeçar bëhen 3 doza vaksine. Doza e parë, doza e dytë mbas 2 muajsh dhe doza e rikujtimit ose doza e tretë mbas 1 viti. Edhe tek meshkujt 45 vjeçar edhe më lartë, në qoftë se dëshirojnë ta bëjnë, sigurisht që duhen bërë 3 doza. Kjo është e vlefshme edhe për femrat. Në këto grup mosha, pra duke filluar nga 12 deri 26, 12-14, 14-26 bëhet 3 doza, 12-14 bëhet 2 doza, 1 dhe tjetra mbas 6 muajsh. Doktoresha, ku aplikohet kjo vaksin? Kjo vaksin aplikohet në muskulin deltoid, në krah, është një çpim shumë i thjesht, fare problematik. Normalisht ai që e bën mund të ketë një skuqje ndoshta, sepse mund të mos ketë fare asnjë efekt ansor, në 1% shumë vogël, një skuqje shumë të lehtë në vendin e vaksinës, ndoshta një temperaturë subfebrile shumë rrallë, apo në njëherë për gjumësi dhe këputje. Po këto janë efektet anësore momentale, po në afat gjatë, a ka efekt anësore? Asnjë efekt ansor afat gjatë. Asnjë efekt ansor afat gjatë. Ky është shqetësimi kryesor i atyre që po diskutojnë se ka po asnjë efekt ansor afat gjatë dhe është vaksina më e sigurt që ekziston sot, që mund të bëhet pas një lloj problematike dhe ta aplikojnë pa frikë. Kryesorja janë masat parandaluese. Ne duhet të mbrohemi nga ky virus dhe meshkujt. Higjiena është e para. Pra rregullat e higjienës, larja, pastrimi, sot në tregin farmaceutik shqiptar ka dhe larës të veçantë për meshkuj. Pse jo? Të mos përdoren ashtu siç përdoren për gratë larësit intim. Gjithashtu, përdorimi i prezervativit, që është kryesorja, prezervativi të mbron 90% nga ky virus. Unë ta spjegova dhe të thash që mundet dhe nga kontakti lëkur më lëkur të ngjitet. Prandaj themi 90%. Megjithatë që të ulni këtë është shumë e rëndësishme dhe e rëndësishmja tjetër është ose të shkoni me partner seksual të kontrolluar, çfarë bukur mund ta pyesni a ke bërë vaksinën, ose të kufizoni numrin e partnerëve seksual. Mesazhi kaloi për të patur një shëndet të mirë, për të mbrojtur veten, por edhe partnerin, vaksina do të ishte zgjidhja. Do të jetë detyrueshme? Do të jetë detyrueshme në Shqipëri? Nuk e di, unë besoj që ato e kanë vënë dhe për vajzat dhe për meshkujt, nuk ka arsye pse të jetë detyrueshme. Prindërit vetë duhet i bindin që ta bëjnë vaksinën. Pse të mos jetë, pse të mos e bëjnë? Nuk e kuptoj dot këtë e detyrueshme. Secili prind duhet ta kuptoj, të mbroj fëmijën e vet, Xhana. Ju i dhat argumentat tuaja përse duhet ta bëjnë këtë vaksinë edhe vajzat edhe djemt. Doktoresha, kemi përgatitur një quiz, mitet më të përhapura në ginekologji. I pari, nëse nuk e marrëdhënie, nuk të duhet të shkosh tek ginekologu. Po jo. Jo, nuk është e vërtet. Normalisht edhe nëse nuk e marrëdhënie, shumë vajzat vogla të reja që nuk kanë kryer asnjëherë raporte seksuale, duhet të drejtohen tek ginekologu në momentet kur ato kanë ndryshim të sekrecioneve vaginale, sepse infeksionet ginekologjike mund t'i kalojnë edhe vajzat e vogla. Shpeshherë në ginekologji është një diagnozë vaginitet e vajzave të vogla. Pra, takimi me ginekologun duhet bërë detyrimisht. Bile nëna që në momentin që vinë menstruacionet e para vajzës, përdore me vajzën, duhet të drejtohet tek një mjek ginekolog me qëllim që ai ta mësoj se si ajo duhet të ketë higjienën e vet, si duhet të përdori linesat, si duhet të ndrohet, etj. Pra është një mit që është thyer. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Menstruacionet duhet të jenë gjithmonë me dhimbje. Sot ka ardhur koha që menstruacionet e vajzave, do ta them, të kalojnë pa dhimbje.
Pse duhet të ketë dhimbje? Një vajzë që ka menstruacionet, vajzë e cila nuk ka kryer dhe raporte seksuale, se në momentin që mund kryer raporte seksuale, dhimbja dhe mund të kaloj, por sot pse ndikon kjo? Ndikon patjetër, sepse cipa e virgjërisë së një vajze ka një vrim shumë të vogël nga telgjaku menstrual. Në qoftë se ty, dhe ajo është e pasur me nerva, në qoftë se me fije nervore, në qoftë se ty të bie një koagul më e madhe, ajo takon ke ajo vrima e himenit dhe sigurisht i jep dhimbje dhe vajzat kanë menstruacione me dhimbje. Në qoftë se ti kryen një raport seksual që kjo cipa e virgjërisë shkatrohet, atëherë këto koagula mund të dalin dhe më lehtë. Por ka dhe arsye të tjera përse menstruacionet janë me dhimbje, siç janë infeksionet apo dhe problemet të tjera të qafës mitrës. Është megjithatë, sot ka ikur, ky mit është thyer. Nuk ka më menstruacione nuk duhet të jenë me dhimbje. Çdo vajzë që ka menstruacione me dhimbje duhet kontaktojë një mjek ginekolog për të jetuar normalisht edhe këtë periudhë. Që ka shpeshherë mua vin klinik dhe nëna me fëmijët që thot vajza ime i ka me shumë dhimbje, shtrihet në tokë. Kam pasur paciente nga Durrësi që kur i fillova, ajo thoshte i bie të fikët. Dhe kur i filluam një mjekim shumë të thjeshtë, jo hormonal, patjetër, më merrte në telefon dhe më thoshte më ke shpëtuar vajzën. Pra, mund të jetë një trajtim fare i thjeshtë. Menstruacionet nuk ka përse të jenë me dhimbje. Dushët intime bëhen me uthull, me limon, me aloe, që të jemi sa më të pastër? Vagina ka një florë vaginale të caktuar. Shpeshherë e kam dëgjuar këtë pjesë që thonë ne bëjmë dushe vaginale dhe bile pa u drejtuar fare tek mjekët, shkojnë te farmacistët, ato thonë lau me këtë, shplau me këtë, por duke bërë një dush vaginal, ti prish bioflorën e vaginës, prish pH-in e asaj vagina. Vagina ka cilësinë e vetë pastrimit. Sekrecionet vaginale janë normale te një grua. Një grua që nuk ka sekrecione normale, që thot ja me thatë, është e smur. Normalisht, sekrecionet vaginale janë më të holla dhe më të trasha, më të holla dhe më fluide në mes të ciklit, kur është periudha e ovulacionit, dhe janë më të trasha në fillim të ciklit dhe mbas në përfundim të ciklit. Në përfundim të ciklit. Kështu që normalisht në qoftë se ti bën dush vaginal, sot në gjithë botën nuk aplikohen më dushet vaginale, ka mjekime nga më ndryshmet. Dhe jo me uthull, limon e këto alternativat e tjera? Me shumë gjëra nuk rekomandohen. Pilulat, ose të shërojnë, ose të shkatrojnë, të dëmtojnë fertilitetin? Pilulat që merren kontraceptivet. Atëherë, ka një protokoll për marrjen e pilulave, është e drejta e grave, sot edhe çiftit, që të konceptojnë një fëmijë, atëherë kur dëshirojnë dhe si të dëshirojnë ata. Ndikon në fertilitet? Kontraceptivet? Absolutisht nuk ndikon në fertilitet, por ka një gjë që gjithmonë pilulat duhet të merren në bazë të një protokollit të caktuar, që do të thotë të bësh një kontroll të gjirit, të bësh një pap test, të bësh analizat e hormoneve, të bësh disa ekzaminime shumë të rëndësishme dhe pastaj mbasi mjeku i shikon dhe konkludon në përgjigjen e analizave që ti ke bërë, të vendos përpara pilulat dhe thotë zgjidh. Mund të ketë efekte anësore? Patjetër. Që të çojnë deri ku? Deri në kancer gjiri, deri ke problemet e qafës mitrës. Nëse përdore në kohë të gjatë, në afat gjatë dhe të pa konsultuara. Pa protokoll. Tamponi dëmton himenin. Mit apo e vërtet? Këtë sigurisht që tamponi është më i trashë se ajo vrima e vogël e himenit. Po ka vajza që përdorin, sepse ndonjëherë ne themi është një himen elastik. Mund ta fusësh tamponin e nxjerr prap dhe nuk të prishet himeni. Por që normalisht, jo tek të gjitha ndodh kjo. Dhe përdori linës vajzat e vogla do t'jetë më mirë. Më e këshillueshme. Infeksionet merren vetëm nga marrëdhëniet intime. Kjo nuk është e vërtet. Ka infeksionet të cilat transmetohen seksualisht nga njëri partner tek tjetri, por ka dhe infeksionet të cilat nuk janë seksualisht të transmetueshme. Qartë. Nëse cikli është i çrregullt, do rregullohet vetëm me kohën. E ke dëgjuar sa herë këtë? Shumë herë. Po, e vërtet apo jo? Me mira herë.
Normalisht, shregullimi i ciklit ka një lidhje me hormonet. Vezorët prodhojnë dy hormone, estrogen dhe progesteron. Normalisht, një çrregullim i nivelit, një disbalancim i nivelit të këtyre hormoneve shkakton çrregullimet të ciklit, apo hormonet e tiroides, apo hormonet e gjendrës së hipofizës. Kështu që nëse ka një çrregullim të ciklit, asnjëherë nuk duhet të neglizhohet. Ka ikur koha, të themi, rregullohen me kohën. Nuk rregullohet me kohën, duhet kujdesemi vetë. Nëse nuk ke dhimbje, nuk ke infeksion. Kjo nuk do të thot, ka infeksione të cilat mund të jenë të padhimshme, por ti mund të kesh dhimbje në raportet seksuale, që ne i themi dispareunia, mund të kesh ndryshim të sekrecioneve vaginale, që të japin problematika. Pra, nuk është dhimbja në fund të barkut kryesorja. Kryesorja është diskomforti që ti ndjen. Parehatia. Patjetër. HPV është i njëjtë me kancerin. Mit, e vërtet? Jo, është mit, nuk është i vërtet. Po. Nëse ke menstruacione, nuk mund të ngelesh shtatzën. Mit, e vërtet? Unë them që kjo është mit, por ke patur kam pasur dhe raste që në periudhën, se zakonisht ne nuk i rekomandojmë raportet seksuale në periudhën e menstruacioneve për arsye të higjienës, por në qoftë se ka çiftet pa përmbajtura që duan të kryejnë raport, zakonisht nuk mund të ngelin shtatzan, sepse periudha e ovulacionit shkon, domethënë në shumicën e rasteve, nga ditë 13-14 deri në ditën e 16-17 të ciklit. Kështu që edhe në qoftë se kryen raportet seksuale në këtë periudhë, mbetja shtatzan është shumë e vështirë. Shtatzania shëron gjithçka, ovar, kiste, endometriozë. Shtatzania është periudha më e bukur për një grua dhe i bekon Zoti me një bebe, por kjo nuk do të thotë që shtatzania shëron gjithçka. Nëse gjatë një marrëdhënieje ka dhimbje, kjo është një gjë normale. Edhe kjo është mit, nuk është normale. Në qoftë se gjatë një raporti seksual ti ke dhimbje, që mund ta thash dhe më përpara, ne i themi në gjuhë mjekësore dispareunia, dhimbja gjatë raporteve seksuale, tregon që ka një problematik. Mund të jetë një infeksion, mund të jenë probleme të tjera, të cilat duhet i zgjidhë një mjek ginekolog. Mos jetoni me këto mite. Drejtojuni patjetër mjekëve ginekolog, gjeni zgjidhjen tuaj. Dhe me këtë ftesë e përfundojmë edhe bisedën për sot. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi. Edhe unë ju falenderoj për temat e bukura që hapni. Faleminderit. Do të kisha shumë dëshirë që nëpërmjet ekranit tuaj të bisedojmë diçka në lidhje me këshillimet parakoncepcionale. Çiftet e reja të cilët kërkojnë një shtatzani, mbeten shtatzan ose dhe abortojnë pa bërë asnjë këshillim parakoncepcional. Shtatzani katërnjake në një fillim shumë të bukur, erdhi në klinik dhe patjetër që në këshillimin parakoncepcional u munduam ta stimulonim dhe sot ajo gëzon bebet e saj. Pra ka ca gjëra që vërtet mjekët duhet t'i bëjnë. Po, dhe unë jam e lumtur që kemi mundësinë edhe t'i ndajmë e t'i bisedojmë këto tema për të informuar sa më shumë. Kënaqësi. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e dytë.